me krijimin e një tjetër shoqate tregtare mbas ligjit TEDA, pra shkurt investitor strategjik, që do të marrë një zonë për 35 hektarësh në Vaqar Kashar, për ta kthyer në le të themi zonë industriale etj etj. Nuk ka asnjë gjë të keqe zhvillimi. Pyetja e madhe politike ishte pse se bën bashkia vetë? Pse krijon një shoqëri tregtare SHPK? Ta mund ta bëj bashkia. E administron, është bashkia më e madhe me mijëra të punësuar. Dhe ta than, jo, sepse ligji, sepse kjo investitor, kam një frikë shumë të madhe. Kjo është një tjetër shoqëri tregtare që lind nga bashkia, njësoj si shoqëri tregtare të përparshme, që kanë lind po nga kjo bashki sot në hetim. Aha, e kupta. Dhe kjo jepet e drejta 35 vjet me drejt rinovim deri në 99 vjet. Kalon çdo legjislatur, çdo kalon dhe aftësinë ton për të jetuar. Ky është risku. Unë nuk duhet ta paragjykoj një kompani të palindur, por kur 5 kompani të mëparshme janë sot në hetim, edhe këtë gjë unë do e shoh me shumë kujdes. Dhe kjo kaloi dhe kujdes u mbështet nga kryetari Erjon Veliaj dhe tha: "Jam para nga piramida, morë rastin e piramidës që vinë në xhepat e bashkisë. Problemi nuk është ky. Problemi është që në xhepat e bashkisë shkojnë për të kthyer shërbime, jo për të bërë investitor strategjik drejtor të përgjithshëm bashkisë. Ky është problemi i madh. Këtë ne kishim kundër dhe patjetër ne dhe votum kundër. Po për ndihmën sociale, jo s'do ngjoni kurrë zhurmë, po do ngjoni zhurmë që ta bëjmë dhe më shumë, siç është rasti i këtyre shkollave që kanë nevojë për ndihmë sa më shpejt." Ndërkohë protesta e radhës, sepse ju thoni që është në rrugën është e Durrësit, mos gabohem nga qytetarët për të marrë. Po, e kam fjalën kur flasim për përshkallëzim. Mund të ketë një përshkallëzim në protestën e radhës apo ju pretendoni që mesazhi juaj të përcillet kështu me protesta të vazhdueshme deri në arritjen e objektivit që vjen? Ju mund të shihni që ka një përgjigje në përpjestim të drejtë me shkallën e deinstitucionalizimit të Bashkisë Tiranë. Qofse bashkia e Tiranë shkon të deinstitucionalizohet më shumë, vendos këshill bashkiak të mbyllë gojën, të mbyllë syt, mbyllë veshët mbi çka ndodh aty brenda. Qofse aty vjedhja vazhdon e shtohet dita ditës, kujtoj që parat incineratorit vazhdojnë i jepen. Atëherë përshkallëzimi është i paevitueshëm. Është përpjestimi i drejtë. Ne duhet ta ndalim këtë, duhet ta ndalim me vendime institucionale. Do të jeni në çdo protest sot Elim Mehmeti? Shpresoj që po. Mirë, falenderoj shumë për bisedën. Ju mirpres përsëri në ditët në vijim në studio për diskutuar edhe për çështje të tjera. Sot u fokusuam tek pjesa e bashkisë, protesta dhe gjithçka që kishte të bënte me mbledhjen më të fundit. Faleminderit. Faleminderit juve.